Shumica nga to janë gjetur në një lokacion krejt të pazakont për natyrën e tyre. Deri tek këto armë në veri të vendit, policia arriti përmes informacioneve të agjensisë inteligjencës, ku në një puset kanalizimi në Mitrovicë të Veriut sekuestroi 3 armë automatike, AK-47, 2 karikator me nga 30 fishek të kalibrit 7.62 mm, 2 karikator të zbrasur, 11 fishek të armës së gjatë, 1 këllëf të pistoletës dhe 1 çantë ushtarake. Në një lokacionin e parë edhe në vijën e parë këtu që ishinin çantën, atje ka të bëjë me një vend në një shakt ku kemi gjetë çantën bashkë me ato 3 kalashnikove dhe me municionin tjetër që është gjetë aty. Ndërsa pas ati ky rast lidhet me Marian Radojevic, dhe më të në rast i parë lidhet me personin Marian Radojevic, i cili është i dyshim për rastin e Bajnskës edhe është në kërkim. Pastisi është shkryer edhe në kodrën e minatorëve, edhe aty policia hasi një sasi të konsiderueshme armësh, madje pos armëve e granatave, që tashmë janë bërë të zakonshme. Aty është sekuestruar edhe një mjet tjetër që përdoret për t'i nxjerrë nga funksioni gomat e automjeteve të policisë. Kjo është një pjesë shumë e rëndë, shumë e quajtur, edhe që dëmton pajisjet e tona, që ka mundësi me dëmtu, sidoqoftë eksplozivin të cilin ju e shihni aty, po sikur ti ketë detonator të mund të përdoret për eksploziv antikëmbësorik, antipersonel, granatën e dorës që shihni këtu, pajisjet e tjera këtu të sofistikuara, edhe konsiderojmë që policia është duke kryer punën e vet ashtu siç është e paraparë me ligj. Pos Radojevicit, në këtë rast dyshohet se një pjesë e armatimit i takon edhe Zarkos Vetkovicit. Edhe ky është në kërkim nga policia e Kosovës për sulmin në Banjsk më 24 shtator. Pikërisht Zvetkovic është antari klubit serb të kickboxit, të cilin e kishte në posedim Milan Milankevici, i njohur si Lune, i cili gjendet në paraburgim se i dyshuar për sulmin ndaj Kforit në Zveçan dhe sulmin ndaj zyrave të KÇZ-s në Mitrovicën Veriore.